Vajonë është të kemë rizotë që ka kryrë qëtë dhe tokën, pa që njërë dhe të pashë nga përëndia ati nga nga sotë në Jezus Krishti. Gëzuar Krishtlindje, Krishti u lindë, shpëtëmtari u lindë, për gjithë se cilin praneshë. Të qovin këmë dhe të marim të thirin për adhurim, nga Gjoni, 3:16-18 që nga të regonë për arsyen e zbritjes të përëndisë në tokë. Lezër dhe motra, Perëndia e deshja që botën sa dha birin e ti, të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetë të përjetëshme. Sepse Perëndia nuk e dërgoj birin, e vetë në botë që ta dënoj botën, por që botët të shpëtohet për ti. A i që beson në të nuk dënohet, por a i që nuk beson ta shmë është dënuar, sepse nuk ka besuar në emën e birit, unik përëndis. Dhe të lutemi. O atë, ju falenderojmë këtë mëngjes për birin e përjetëshëm, për të shenjtin, për të lashtin e kohëve, për ato mbi cilin, mbi supët e cilit do të qëndrojë dhe qëndronë përëndëria, për ato që erdi dhe zbriti mi disnesh, banoj mi disnesh. Emanuel, në të që ndrojë tërë mbushëllia përëndis, në të ne pam hirë edhe lafdi, pam dashuri e sakrificës. Ne emrin atit, lutemi këtë mëngjes, që ta bekosh kishë ndonë dhe kudo ku është në përshëpëri, dhe kudo në përbot. Dhe që në ishë këtë mëngjes, beko predikimin e fjalis, zemrët e shenjtorve, me gëzimin e shpëti, lutemi, në japë shfrymë në avurimit të mëngjes, për në fdin të më, për përndi atë, virë dhe frymë në shenë. Amen. Amen. Në qërë të përndi e ndu, dhe të mëngjën më him në kështlingi, ëngjit, në kumëtojmë të një. Yeah.
Nga vjetë më dhëreset që ndërsa për botën atje jashtë është ligji që i dënon por edhe që dëfton edhe rëfthen nevojën tonë për Krishtin për nesit Krishter është ligji që na rëfthen se cili është vullneti i Krishtit për jetën tonë ishte Perëndia Jehova ai që në malin Sinai dha fori ligj Ashtu si që bërë edhe kur zbritin tokë i trukëzuar e predikimin marë për siri Jehova fori ligjë. Sepse Perëndia nuk në ka lënë me ignorancën e mundjeve tona për të hamendësuar se cili është vullneti Perëndis për jetën tonë por ne ka të gjërat e shkruar sakta për saktuar avion. Zoti tha Nuk do të kesh perëndi të tjerë për para meje. Nuk do të bësh shëmbulltyr ose shëmbull skulptur të asnjë gjëje që ndodhet aty në qiell ose këtu poshtë në tokë, ose që ndodhet në ujërat në tokë. Nuk do të përkulesh për para tyre dhe as do t'i shërbesh, sepse unë, Zoti, perëndia jytë, jam një perëndi xheloz. Nuk do t'a përdorësh emrin e Zotit perëndisë tënë kotë. Mbaj mend ditën e sabatit për ta shëmbulluar. Ndëro atin dhe nënën tënde, nuk do të vrasësh, nuk do të shkelësh besnikëri bashkëshortore, nuk do të vjellësh, nuk do të bësh dëshmi të rreme, nuk do të dëshirosh çfarë për këtë ditë. Vëllezër dhe motra, në gjitha këto gjëra ne kemi shkelur vullnetin e Perëndisë, kemi rebeluar ndaj tij. Ne ndjejmë e shikojmë e qartë veten tonë në nevojë për Krishtin, për drejtsinë e Krishtit, për shëndrinë e Krishtit, për gjakun e Krishtit. Për Krishti vjen e sjell këtë ligj edhe me një ofrim, me një ofertë, me një premtim, nëse vini tek mua, nëse besoni në mua, nëse pendoni, nëse vishni shëndrinë time përmes besimit. I vini vit për ditë dhe për ju nuk ka dënim. Kjo është kuptimi i Gjoni 3:16, atë që ne sapo e lexuam. Prandaj le të shkojmë tek Perëndia në lutje gjithë së bashku, le të lutemi Jezusin. Zotë Perëndi, i gjithë dishën dhe plotë më shqipë, në rëthejnë për para nga të disë të shenjërisë tuaj në mëkatë nga më tonë. Dhe një gjizur e lindur në mëkatë, fajnë e prishë, gjithmonë në drejtë dhe lindës, të paftë për të bërë vetën të mirën dhe për të qenë drejtësisht të paftë për para teje. Ne në mënyrë të pashteshme, dhunojmë ligjën i të dhe përpishin i të fshihin i ty, o Perëndi i shenjë e i mëshirë. Dhe ndohën i sot për para te, dhe me trishtim për gjëndjen ton, lutimi që i hiri juaj të nga qëndërojnë nga fatë. Ki mëshirë për ne nga pastrojnë atë ki mëshirë, për hirë të birit të thamë, Jezus Krishtit, që vdish në krysh për më kate të mund. Lutimi për me sotit Jezus Krisht, sotit të mund. Amen. Vezër dhe modrat gjitha ta që kanë veshur Krishtin e këndime, besim. Apostulli Krishtit thotë,